Antari i bordit në Ketë Serhardinc theksoj se kjo akademi synon ndryshime për gjeneratat e reja në Kosovë. Si një prej themeluesve të Ketës Akademi, jam krenar që ajo iniciative një punët e vogël, tani është bërë një shembull i cili po përcillet nga pjesa tjetër e botës. Para disa vitësh, më kujtohet kur e diskutuam për herë të parë idenë e një akademie të Ketësit. Patëm shumë sfida, shumë punë për të bërë, mirë po asnjëherë nuk reshtëm së shpresuari. Se ky ishte një fillim dhe se ne kishim ndërmend të bënim ndryshime për gjeneratat e ardhshme. Ministri i Zhvillimit Ekonomik Bleran Stavileci vlersoi se Kosova është në fazën më të rëndësishme të vendimarrjeve për të ardhmen e saj. Normalisht që ne sot po i bëjmë përpjekjet e fundit që këto hapa të modernizimit të i përfundojmë për të mbyllur qarkun në mënyrën më të mirë të mundshme me projektin më të madh në vendin tonë, që do të jetë investim i huaj direkt. Projekti që do të ka vlerën më të madhe dhe jo vetëm në Kosovën e pas luftës, po dhe në ato para nuk ka pasur një të tillë, pra me vlerën prej 1 miliard eurosh. Ketës Akademi ka filluar të funksionoj tash e 3 vjet. Në bashkëpunim me Universitetin e Prishtinës, është vendosur që disa studentë marrin pjesë në programe të ndryshme që i organizon Ketës.